Meditimi, padyshimse, është një proces që kryhet nga brendia e njerëzit. Kjo është e para gjuta kuptuar. Do thotë, të e kalon dimensionin e gjymtyrëve dhe gjithashtu për kufizimet e meditimit japin të kuptojnë se nuk ka të bëj asgjë me formalitetin e sipërfaqësorën. Është e brendshme fillimisht dhe është më e thellë. Do të thonë, është një hulumtim në esencë dhe në borim dhe në origjinë që të i kalon formalitetin. Dhe gjithashtu do thotë është një hulumtim në njohjen më të thellësishme të kuptimeve dhe koncepteve të caktuara që të i kalon njohjen sipërfaqësore. Prandaj, meditimi nuk ka të bëjë me diçka sipërfaqësore. Njohja sipërfaqësore e gjërave apo është diçka tjetër. Ne nuk e dojmë këtë. Çka do qoftë ajo? Por çdo thellim në brendin e gjërave për të zbuluar origjinën e tyre, për të zbuluar esencën e tyre, kryhet përmes këtij procesi. Nuk mund të kryhet ndryshe përse duke medituar. Do të ilustrojmë shumë më vonë. Por procesi i meditimit kalon nëpër këto faza. Dhe prek në këto funde. Do të them, kështu jo si përfaqësore. Prandaj njeriu i cili është mësuar që ti kushton rëndësi të madhe formaliteteve, ka problem me meditimin. Dhe mendoj se njeriu i kësaj kohe është shumë më tepër i dhën pas formaliteteve, sesa që është i kthyer ka origjina dhe njohje e thellë gjërave. Andaj edhe sot, për shambull, mund të plasohet një lajmë i caktuar. Apo? Dhe në një meditim të shkurtër, mund të ndalë që diçka këtu nukon regull. Por ja njerës nuk e përdori meditimin. Apo? Disi është më e pëlqyër ajo si përfaqësorja, ajo formalia. E që fatë kecish kjo po i kushton pas e njëri ju të shumë. Tën. Edhe në rafshin e përgjithëm njerëzor, por edhe në rafshin fetar. Në vrem që sot, për shambull, njerës që janë kthyer fes, apo? Shumë ma tepër i përkushtun adhurime në kuptimin formal, sësa që ta njojnë këtë adhurim se qëfar kërkohet për mes të adhurime. Për shambull, nga 100% i atyre që falen, apo, mund thimi se nështa 90% të atyre, ose 95% të atyre, ta shtojnë shifa relative, nuk kam aj që i kam studiuar, por në mas të madhe, apo, të këtyre që falen, bukur mirë i din regullat e namazit. I din ato që përkas në tyre, duhet tem, jo që i njojnë detalet e kësaj. I njojnë, e din surën Fatiha, surën Kauthër, Ikhlasin, e Tehijatin, Salavatet, din doat, din rëqaru kuj, din që ka se gjitha, do në din aspektet formale të këti adhurimi. E dhe në të rëndësishme, nuk jam duke, absolutisht, nuk jam duke, largasaj të nevresim, kjo është rëndësishme. Mirë po, kjo formalitet i jashtëm, apo, e ka dhe një aspekt të brendshëm, e që është meditimi i rolit të këti namazin të timet përdeshme.